a great day, I'm feeling good. Oh, doing the world at my fingertips. My imagination brings a smile up to my lips. Yeah, the world is yours, look a little. 10 nga 10, maksimum I në argëtim dhe blerje. 10 vjet që të u. Festoni me ne. Ulje deri në 80%. Nga 8 deri 11 tetor. Makina do të bëhet juaja. QTU, kënaqësia e blerjeve. Festojmë 10 vjet QTU. Koncert i madh Elita 5 në 10 tetor.